Cel Întâi. Yes, talk to Blair then. Okay. Good luck. See you on good luck. Here we go. Ne poate ne takem si komision për stabilizim asocim. Jan është takim i radhës, por ajo që është më rëndësi sot kanë qenë dy tema, sepse me 21 prill është takimi i radhës në mes të dy palëve, dhe që ja Parlamentit Evropian dhe Parlamentit Kosovës, që janë bashkë në Komision për Stabilizim Asocim, dhe ishte shefja zyres Bashkimit Evropian të zonja Apostolova, me cilën biseduam hapur, i shprem shqetësime tona lidhur me pengesat që po i vendosën Kosovës në liberalizimin e vizave, dhe mbi gjitha biseduam hapur dhe ishte tepër miqësore do ta quaja dhe gatshme që ta ndihmoj komisionin dhe të shef mundësitë e ndihmimit të parlamentit në tutje. Ajo që është me rëndësi nga diskutimet me zonën Apostolova është se ajo ka udhëheqë delegacionin e Bullgarisë për një kohë shumë gjatë, delegacionin për stabilizim asocim dhe në antarësim. Pra detajet dhe praktikat gradualisht duhet t'i marim si që i kanë bërë vendet të cilat janë inkuadruar në Bashkimin Evropian. Dhe ne i ndam detyrat, pasi që ajo shkoj, i ndam detyrat për gjithë delegacionin, gjithë antarët e komisionit, lidhur me takimin e arshëm që do ta kemi si Komision për Stabilizim Asocim. Ajo nuk është çështje e komisionit, por megjithatë u përshëndet kthimi i deputetëve serb dhe normalisht që patëm në diskutime që sa i përket kësaj, a duhet të dalin dhe të hyjnë për të penguar parlamentin apo duhet të vinë për ta kryer detyrën e vet për cilën paguan. Po është një temë sa i përket çështjes së sigurisë dhe të ardhmes së sigurisë së Kosovës, me siguri që këto, kur bëhet fjalë për sigurinë, mund të diskutohet edhe për çështjen e ushtrisë, pse jo. Ja.